Ma Ana. Mirë mbrëma. Atëherë Vučić, me sa dihet, ka paraqitur disa kushte në mënyrë që të hyjë në negociata apo si fazë e re e negociatave me institucionet e Kosovës, apo jo? Po këto kushtet janë në fakt ato që Beogradi zyrtari kërkon që të zbatohen në mënyrë që të ketë një përparësim, një progres në procesin e dialogut Kosovë-Srbi. Gjithashtu Vučić në konferencën për media që sapo ka përfunduar në fakt tha se këto zbatimi i kërkesave do të jetë një tregues, një garantues të marrëveshjeve të arritura deri më tani, marrëveshjes së Brukselit, por edhe marrëveshjes së Ohrit. Gjithashtu ajo që ka Serbia beson me zbatimin e kërkesave është siç tha vetë Vučići që të shfuqizohen pas soja të veprimeve të njëanshme të qeverisë së Kosovës në veri të Kosovës. Kjo është ajo që u tha. Atëherë ajo që ka kërkohet është rikthimi në gjendjen e para, në situatën para se daljes së serbëve në institucionet e Kosovës në veri të Kosovës. Dhe në këtë mënyrë ajo që ka kërkohet së pari është që të mbahen zgjedhjet të lira në veri të Kosovës në katër komuna, të cilat do të jenë të monitoruara nga OSBE-ja si dhe kontroluara nga Bashkimi Evropian. Kërkesa e dytë është që serbet të cilët janë larguar nga policia të kthehen në rajonin e veriut. Gjithashtu kërkohet edhe rikthimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në institucione gjyqësore. Pastaj ajo që ka kërkohet është tërheqja e njësive speciale të policisë së Kosovës nga veriu i Kosovës. Në të njëjtin kohë kërkohet që të lirohen të gjithë ata të cilët janë arrestuar si aktivistë ose ata të cilët janë arrestuar duke protestuar në barikada në veri të Kosovës, dhe gjithashtu është kërkuar që të mundsohen shërbime postare dhe financiare në veri të Kosovës. Këto janë kërkesat e Serbisë ndaj Kosovës dhe ndaj bashkisë ndërkombëtare. Gjithashtu prezidenti Vučić ka prezantuar edhe hapat të cilat janë planifikuara brenda Serbisë, dhe ato hapat janë që për Serbinë në fakt institucione paralele dhe struktura paralele do të vazhdojnë të funksionojnë, mirë po jashtë Kosovës, por afër kufirit me Kosovën në veri. Gjithashtu ajo që ka paralajmëruar Vučić është që të formohet një prokurori e veçantë, të cilat do të merren me shkeljet e drejtave të njeriut në Kosovë, dhe ajo që gjithashtu që ka paralajmëruar që kuvendi i Serbisë në fakt do të shfuqizoj dhe do të marrë një vendim me të cilin në fakt të gjitha institucionet të formuara pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës për Serbin do të jenë ilegale. Kjo është ajo që është prezentuar sot, pra një është janë kërkesat e Serbisë, në dy janë hapat të cilat Serbia brenda shtetit që do të merë brenda institucioneve të veta. Dhe duhet të them që prezidenti Vučić ka deklaruar se kretë kjo duhet të zbatohet në paqe dhe kjo nënkupton si pas ti plotësisht nëse këto pikat plot nëse këto kërkesat në fakt plotësohen, kjo do të nënkupton edhe plotësimi i marrëveshjeve të arritura deri më tani. Gjithashtu Vučić ka deklaruar se nuk ka zgjidhje të mirë dhe të pranueshme për Kosovën në Serbi. Mirë po si pas ti, Kosova është një qështje shumë e vështirë nga aspektin juridik dhe politik për Serbin. Duhet të them këtu që a i ka folur edhe për vijat të kuqe, për dokumentin për të cilin Miroslav Lajča ka deklaruar se Ana Brnabić, tani kryetarja e kuvendit të Serbis, ka tërhequr nga shtetet të bashkimit evropian. Vučić ka deklaruar se nuk ka komentuar konkretisht dhe direkt a është sakt ajo që ka deklaruar Lajçaku, mirë po ka deklaruar se për Serbin në lidhje me marrëveshjes së Ohrit, ajo që nuk vlen është që të pranohet pavarësia dhe që të pranohet në fakt që Kosova të antarësohet në Kombet e Bashkuara dhe në agjenci të cilat janë në Kombet e Bashkuara. Një farforme indirekt ka pranuar që do të mbetet në fuqi, do të qëndrimi i Serbisë, se nuk do të anjo pavarësinë e Kosovës dhe nuk do të lejoj
që ajo të antarësohet në institucionet ndërkombëtare, që në farë formë është edhe kusht, apo jo i marrëveshjes së orit. Ana Mari Repiq, faleminderit shumë.